Ky emision mundësohet nga Organizata PPC, Sporting Kosova, RC Cola dhe Red Rain, American Grills and Outdoor dhe Sarajeva Steakhouse. Para se të nisim biseden, mu më duhet me patjetër një falendrim për partneret tonë, ata që janë pjesë pandashme e këtij rrugtimi. Nisim çdo herë me organizatën PPC që sjell këto produkte që i kemi në tavolinë. E them çdo herë, japin ngjyrë dhe jeshi kësaj tryeze. Është çaj organik nga Blif, Vicianum, gjalp i farave të Susamit dhe nga Pelini kemi gjalp Kikiriki. Fare lehtë në rrjetet sociale me një klik mundi mi bo edhe porositë e juaja online. Të parët, të vetmit edhe më të mirët për pajisje sportive, është Sporting Kosova, kemi çantën e kampingut që e marim çdo herë me vete, kudo që shkojmë është full e mbushur me këto gjëra që veç duan për camping, hiking apo organizime të tilla. Duke vazhdu tutje me American Grills and Outdoor që sjellin këtë tavolin që shërben edhe si nxemse nga Amerika direkt në Kosovë. Fare lehtë në rrjetet sociale, boni porositë e juaja edhe vinë tek dera e shtëpisë. Mishin më të mirë dhe më të freskët e gjeni tek vendi i duhur. Zgjedhja e duhur është Sarajeva Steakhouse. Po zgjerohet pothuajse në çdo qytet të Kosovës edhe me raklitë mishit vetëse e din vendin e duhur. Pia që na mban on top, pije freskuese, pa dyshem dimër, verë, shi, borë, apo djelë, është Red Rain çdo herë me vete, për mu edhe për mysafirin që sot na ka sjell në Gjilanin e Bukur, në Stanishorën e sa po? Po, në Stanishorën, mirë se veni, edhe shpresoj që keni me kalu mirë, edhe pse në shta koha kem prit më kone dhe ma e keqen, nuk është ma e mira, po me gjitha ato temperaturat jenë shumë të mira. A ki fatë kështu se sot do thot pas
ke qëllu kështu në fat lime? Kom fat. Po jo, sincerisht, po mëlej, nuk jam i pa fat, nuk është që kom nëjfar fatë që më shku mi shti 100.000 euro, sa shumë i bo miliona, po kom fat të e pas parasysh që edhe fatit dhëtë pak mu, mu një mu prej punës. Po bashkë, mëndon që fatit dhëtë mi prika njerë, sana, jo veç milion. Ti hiki që të syza se të ndohë, nuk është bashkë shumë ko për syza, po. Tash jemi në legull, unë e kom fat, po e kom të keq. Pse? Shtu më thojnë edhe ekipa. Se dy, më nëjë sot, s'po bëse që t'ka shku keq, po nështa unë jam fatmire. Jam e kom të hajrit. Fatmire zëmbere. E nësë qështë kemi njerë me disponimin, me energji, a ke pëjtu ala ile më arë dhe di që asë njerë nuk më këthonë jo, për qëta është zorë knatësimit pasë? Jo, nuk më pëjtu me arë dhe sidomos tash dhe më thonë që ja kom fillu fitneset edhe po kom nevoj pak me qitë këtë energji që pe akumuloj, për ndryshe me knatësi vi, po nuk është e letë me shkun shumë shpesh në për emisionet ndryshme. Jo, për shkak të mendje madhësis, që shumë shpesh në ndodhë edhe mi refuzu disa për atyne, për na e kemi një jetë të ngarkume edhe familjare edhe profesionale, kështu që shumë shpesh dojna që kohën me marë edhe për vete, jo shumë me shpërndame tjerë, po me gjitha të ko pas kohë të nëtoj më konë prezent edhe në për emisionet ndryshme, pa tjetër me juve, uroj që edhe emisioni ka me shku mire, për shikus të kanë me patë diqka interesante. Pa tjetër, hajtë nëherë sëtim për shambull që ja u thukur veç me të vërtet i ki punt shumë njëje të lidhë në krejt, po veç nuk dinë se qësh mi aspigu një gazetarë ose kujdo që tjip, hajtë nëherë sëtim që e ki në majtë gjuës. Po me në në kemi ka një. Qëkjo arsëtim i dhëtë me dalu, arsëtim që e raj, arsëtim kështë, se me rajt nuk e raj, kalzoj, ko që e drejt, po të kalzoj. Po me në... A di që akëm problemin kërësur, unë jetoj në Gjilan, edhe normal, edhe një jam prindi dy fëmijëve edhe jam shumë i përkushtu në familje. Koha cilën ja u dedikoj, dhe me thonë është koha ma e qmushme jetës tanë, edhe familjes e prindve, vllaut, motër se krejt. Tash, qatë pjesë nuk e ngucë, pjesën tjetër ja dedikoj serialit edhe jam në teatr. Gjithashtu përveç që lujnë këto të dyjat, jem producent i serialit, që dhe më dhonë gjithë shkam varët prej meje për me gjithë funde dhe me gjithë sponsor për atë serial që me funksionu që shdojtë. Që kom shumë pak ko për me shvizu për tjerë. Ndërsa, problemi kryesor më ndi që ndronë se unë jetoj në Gjilan, përshka këtë familjes unë jetoj në Gjilan edhe tash në këtë tolovi o shumë problem Prishtin me mri pa 3 ose 4 orë me po du me thonë me ardhë dhe më këthy edhe me kry një punë cilënda. Kështu që 3-4 orë për mu jenë te për të moja, për ato kom qefë që edhe televizionet ka pak me njëse edhe mu bo ma mobil, edhe në emisionet e tyne edhe me lëviz në për qytetet ndryshme. Që për nësa që asë super vend këtë duke? Ke shumë ide e mirë, edhe vizitoni diçka dhe shif një Gjilanin, edhe për mu shumë ma letë, po dhe ma interesant ju me ndru vend sa me qëndru me një objekt. Jo, që ka bëtë Miglian, ju kini orë tash është koha pak e keqe, po vera kur fillën, dhe me dhonë është koha ma e mire e jetës nështëta. Edhe pse shumë njerëzë e shojnë që është të lovije madhe, se vinë njerëzë që jetojnë diaspora jashtë, po për mu është jetë dhe gjallonë të qytetë jashtë zakonisht shumë. Edhe pse është shumë i gjallë, dhe këshu është qytetë shumë i gjallë, me rini shumë të madhe, ka neja shumë të mira edhe ka ambientit bukra e kem një malë nëse dojmë e shvizu për fmi, për familje, për djela, për pushim. A je heq tipi ankesave kështu, anko është shpesh? Varët për çka, po jem tip që ankona, kom qef më konë gjithë shka perfekt, ta bëden edhe ankona, po ankona. Shka bosh mas shumë të nervës që veç ërnisti del takti, kështu nga natyra duhesh pak ma i qetë. Kuve të fundit, po se une jem shumë e menagjej shumë mirë, mrena flokë që asë nështa, po jashtë jem shumë pozitiv. Me pak bëgja problem o që kjo me menagju, po mendoj se... O është problem, me anë vetën, me sakrifikon vetën për tjerë që mësë më jam reflektu energji negative. Për ndryshe që kam bë nervës, kove të fundit sinqeresh, për të kalëzaj do femna që povozitin keq. Dhe më dhënë një detaj, unë e Gjilan Prishtin e kam rrugën që e bëj gjdo dit. Edhe nëse po foli për gjini, po ka dhe meshkuj që vozitin keq, ose së është pun keq, povozit jashtë zakonisht ka dalë, se e ka punën shumë ka dalë. Unë e shpesh tëmë që nejse tash pelidhin e rrugën tonë edhe në autostradën që po shpresojmë me përfëndu shumë shpejt, edhe me na shkurtu edhe kumë për dhe rëzikun. Rëziku i rrugës Gjilan Prishtinë është jashtë zakonisht i madhë, edhe shumë shpesh me shëshni e thëmë që nuk bon aksidentet e na kësaj rrugë nuk është problemi i shpejtësis madhe, po është i shpejtësis vogën. Se njerëzë zitin shumë ka dalë, mandej dikush nërvozot edhe te i kalon edhe kështë ndodhë edhe aksidente.
e thash një detaj, për ndryshe ka shumë me cilat buna nervozo, që sigurisht dhe unë nuk jam perfekt, ka njerë që buna me mu nervozo. Hajt për shembull, kritikat për familjes, edhe për fëmijëve, çka të kritikojnë ty mas shumë? Për mu, harroj ka njerë. Të thashë para emisionit, kom fillu... Ti bjen që i ka me sa i përket të runit komën si që plakna, po jo. Është problemi që jëmë fokusun në shumë sene primare, edhe po shpenzona e zakonisht shumë qato. Tash që e kem përfundu gjirimet e serialit, dhe më donu ne pefilloj për njej që jëmë shliru edhe pak psikikisht. O shumë garkese madhe, profesioni jonë dënë shumë pun edhe mundi, edhe nuk vjen gati se kërkush me ardhë me të mardhë me tonë, hajde a i gati që me ardhë me t'i dhonën, që ka që pare me punu. Jënë të rallë, kështu që na jim detyru edhe si aktor me bo punën e producenti, pa. Që nuk është e jona për me kriju diçka tjetër. Do më thonë, që kjo është një që familja mund me më thonë që harroj, okay. Ka detaje që harroj. Okej, okay. Bernisja pas ka njësë më plak, mone me më jo, në mund me vetë edhe për para 15 vjetë e diçka unë e di, po ka detaje që harroj. A ke qenë zoher edhe ma i ri, po më dhe kështu nga natyra, pak ma pozitiv, ndoshta me të pojnë dikush për hirë të parë, kështu, ftyrën e ki ma serioze, po, jema i urt, jema pozitiv, ke qenë gjëri tila po ka ndryshu me kohen me... E kom natyren që ambientona shumë shpejt me njerës dhe shumë lete e shfaqi vetën. Në minutat e parë, se në atë prezentimin e parë me shëqni tre me njerës të huj, kurse në erës zakonin shumë. Nuk kom qëtë mu identifiku si një aktor që është komeka, që lundë një serial, se automatikisht mu abeti merë kaje mandej shumë jo serioze, edhe kom qëtë pak të në fillimin e prezentimin me pas ma serioz, edhe kur lirona me shëqnije, me njerë që rrinë, tavëllinë, e di që jam qaj njëti. Jam pozitive dhe kom batutat e mija që nuk kursena dhe jam shumë i drejtë për drejtë. Unë mendoj se çdo është mirë, po mendoj jo mu hapë me se cilin njëri, se jo se cilin njëri është e rëndësishme të njoftë, ose të pak të nën e shokë shto. Po, me njerëzit që ti donë, je vetja, momentin po, që ke kontakt 2-3 raporte me dikës, ke nevojë të me qenë vetja. Nështë ta mas mire që ti më koni njëti, sepse ti je qaja, edhe njerës du të me të njohë për një dhe për të vërtetin që ti je. Por nuk është e letë se na takojmë njerës ndryshëm cilët na dojnë shumë, në më dhonë prej serialit o kudo që të shojnë, e ka një dashni shumë madhe për neve, ti nuk mund më bo serios me atë njeri kur njëtë. Po të tentojna më bo, është një rast që e ka përmen kolegu i unë, shoku i jem, një për shokëve kolegëve që kena punu në Samir një periudhë, është i lirë prapashticat që lukit e familia moderne, ka lukit anë atë, na në shumë seriale, një aktor fantastik edhe një djallë shumë i mirë. E më kujtohet shumë mirë dhe nuk e harroj, e tregoj ke një rast të shku në aeroport, të i bi shkort, kënë atë kohë e lukit një personaj që e kishin bashkë me Armand Morinë në familie moderne, e kishin me shuplaka një tjetër, zdiqka, dhe më tregoj që një prej ullëthimeve ti në aeroport, më pa tregu që u konë të lezu gazete, diçka s'dijë që shë ka po, dikush një ullëtharë që ka pas me shku, edhe tha veç e di që mu ka të erru, dhe me dhëmë për një sekunde, di që ka ardhë, dikush i ka më shushë plakë, ku i a verë, une, edhe pse e kuptoj si profesion prapë, ka njerë e marë shumë shembl gjithka që njerë të qosën që shti i atë, për që ato ka njerë është mirë më rujtë, po jo edhe energjin me rujtë, po të pak të më konë serios në fillim. Ka ndoti në i moment kështoj interesant që veç tash po të bjen ma, nuk është që veç ke nevoj me lu trunin se... Jo, kom shumë momente interesante. Momentet ma interesante jenë që na shumë shpesh i përmendëm, jëm me nonat që ti lojnë fëmit 7-8 muje se 1 vjetë, 2 vjetë, edhe ta, e këshyrëm serialin e fëmija e dojnë shumë, e zdi qka fëmija i ka për shambull 7-8 muje, a i nuk mërë me po serialin, po kanë qef me bu fëmija foto, ma ndëj e këmë pas një rast shumë interesant, unë i du fëmijë të shumë, këshu sinqeresht. Okay. Edhe e di një pi qendrave trektore, një familje, erdhe ma pruni, dhe me thonë fëmijën për më fotografu. Edhe ma dha në dorë, ish fëmijë i pljotë shumë, dhe me thonë më thonë, për i kishë një 20 e diçka kila. Edhe së në gjejke një telefon, me të mija dorë, jëm shumë i sigur të 100% që fotografia që ka dollë, garan ka dollë, që shtë të diqka. E më ke keq mi dhonë mere se sëmë për maj. Kështë që ka shumë raste interesante për një pitu në është ju. Është e një si tip ingot shumë kështu, a pëndohet let, a kërkon falje, a je pishpon li? Po. Jam njerit që nuk jam i pa gabu shumë, këm gabu, qka synoj mës me gabu është familja, rrethi dhe me thonë, shëqnia dhe bashkëpunëtorët e mi.
Jeta e më është qëto shtylla njëse, dhe me dhona këta janë njerës që për mu janë hynorë. Nuk kom qef me i dëshpru, dhe me dhona, as familjen e ngusht, prend, grujen, fmit, vlon, motrën, këta që kom më raport përdeqëm, edhe shëqnin si do mësë. Nuk është e letë edhe me punu, edhe mësë me pas probleme, edhe po, është shumë e rëndësi që më konë njeri që kërkom falje. Jënë troll njerë që pendohen, po është pomenej që është një diçka e jashtë zakonshme edhe dhëtë më pendu dhe me kërku falje. E di që këm pas raste me njerës që këm mujtë me gabu, po qoftaj qoftune, po më kam e të pengë të njetën që edhe nëse këm hupë një ditë me atë njeri, jëm i dhënu, une këm pas një pengë pse u bogjo, kam mujtë më të i kalu një diçka. Po jëm për atyune që jetë i kalej shumë letë edhe okay. nuk e menoj kur njetë. A shëqare se cili për një ishë vëqina zhgënjë për njerës, ndoshta e ka pas raste kur ke mëndu, veç pse je i tillë ose ke tentu me ndryshu në raport me shoqënin, për shkak se e kanë keq përdorë qatë mirësin ose çka do tonden, pa tjetër gjithë këto vite, qoftë karierë, qoftë jetën personale. Është e vështirë, nuk është e lehtë, pra po thëmë, se nuk mund më konë me krejtë njëjtë, dhe krejtë më konë të knaqen me një, se shumë shpesh situatat cilat na gjindemi, nuk jenë shumë të favorshme për më konë në regullë. Tash si producent për du të me lidh me serial, pa tjetër se si producent i serialit pesho edhe për javdi te për shumë producentave me cilë të komponuane. Produksioni ju në është që ti shkon edhe të nëtonë mi pas gjithë shkan regull në projektin kuponon. Dhe me dhonë ti ki nevoj me pas dhe ambient mirë për prova, kushtet dhe me dhonë ku hanushqem, ren edhe mund me majtë provat me efekt tamon. Edhe rrethin me pas dhe energji shumë mirë që nuk të pengojnë, edhe nërvalje fundit ose e parat që du të më kun, është një pagesë mirë financiare për atë projekt. Po tash ne jena shumë aktorët për shembull, shumë shpesh kemi shoqëni shumë të madhe, jemi komunitet që njihem shumë mes vete. Edhe ka një herë mund me pas telashe, të dosh me nëru, dikon mund me hi në disa probleme që jo pagesa kështu, jo nuk është e mirë, jo nuk janë kushtet e mira, jo, nuk e di çfarë kërkesa mund me pas se cilin individ dallon pi tjetrit. Nuk është lehtë me punu, do me thonë, du të shumë me pas kujdes se kjo është veç një projekt që mund me nga kalu dhe jeta shumë e gjatë nga munale mu prish për një diçka. Po du të me pas shumë kujdes, se këm pas që du të me pas shumë kujdes në raport me njerë, se lënduhun shumë shvejt. Ka pas në moment kur e përmende me sreshta fjallem peng, ka diçka që të kam bejt peng në jetë, prit kalu mas? Që veç në është asë të thu, se këm bukë shto, te kisha bu ndrysh ose te kisha këthy, kisha vepru ndrysh ose. Une për tregoj shumë drejtë, gjithë shka që e këm lonë, do me thonë edhe që një periudhëm kam e të pengë, une këm zivat pengë. Une nuk tentoj me jetu me diçka që mjet pengë. Për shkak se une di që është barriere për ditëshme, ose varsish pe i problemit cilit i takon. Ajo që ka synoj edhe që duhet më konë është pak të në milion një përshtypje shumë të mirë të njerës, edhe mas një problemi, edhe mas një situatë qëfar dhe qoftë. Në raport me sponsor, me njerës që i marëm serial, na duhet më konë njerës akonisht shumë të kujdeshëm se qysh i trajtojmë. Sepse dhe ata jenë përveç që jenë sponsor, jenë shëqni, se na krijojmë raporte shumë të mira me ta dhe shëqnore dhe familjare. Në me dhëmë tentoj që me respektu njerës akonisht shumë. Sa i përket shëqni se familje zdo peng që e këm pas e zgjidhe shumë shvej se nuk më i me dru me mnajt, se më ndranë si karakter të tal. Qka e bënd të lumë të në Renesin? A është tip që përmbushët ose knoqët me pak që thojnë? Apo zdari e tip kërkus? A dhja të ka pak? Po, jo, dhëtë me kombinu. Dhëtë me kombinu, tu e pas parasysh që jëm krye familjar, është pa tjetër që kryesori është familja. Edhe mënoj jo që për mu, po mënoj që për se cilin njeri, ajo që është burim, po i kejtë energjisë të mirë që njeri zgjohet më ngjesh, është familja, shneta e tyne, edhe mandej suksesi i tyne, kjo është qka është ma më rëndësitë, me dhone para. Tjetra është që kam bënd të lumë tër mu, është njerës që më rrethojnë, në më dhone që ajo shëshni me cilin unë e rri. Edhe pa tjetër, në fond që më bënë të lumëtur profesioni jemë edhe të arritu në atë mija, edhe që synoj gjdo herë ma shumë me arrit në pjesën e profesionit tëmë. Okej, të bukra këto fjallë. Po të ditesh me fëmitë në do shtarë pasera, po të bëjmë pytje interesanta, po shë që po shokohesh kur veç ponin
Far interesimi kanë në çdo sen ose diçka të ngjajshme? Po, shumë e vërtet. Domethënë, edhe pse është shumë sakrificë e madhe për prind që sot rrisin fëmijë, mendoj që nuk ka dashni më të madhe sesa ajo e fëmijëve. Edhe energjinë që ta japin ata është e jashtëzakonshme. Çdo ditë dhe çdo mëngjes, domethënë, të përmbushin është sigurisht me shtyt telefonin me mush me bateri. Merr shumë prej tyne. Po, secila faza e fëmijëve ka karakteristikat e veta edhe që ti çuditesh me ta, se ju gjithçka fëmijët mësojnë prej prindërve. Na e kemi një përqindje të madhe të edukatës, po të pas parasysh që fëmijët shkojnë kopsht, edhe shkojnë te familjarët edhe të kalojnë kohë shumë të madhe. Mendoj që kjo miksohet edhe secili prej tyne i jep diçka fëmijët do të befasosh me një reagim ose me një fjalë ose me një pyetje që fëmijët mund me na i bëneve. Unë na kem shumë tilla, po besoj që kjo është kryesore, domethënë. A je pajtimet me atë frazën që shkolla nuk të bën njëri, apo shkolla të bën njëri? Nuk e di, une i takoj një gjeneratës, më stëm nështë gati që të fundit arsimtarve cilët na i kem respektu jashtë zakone shumë. Okay. Edhe une e di që sot nëse e shoh, edhe kur e shoh arsimtarin tem, i cili qyditërisht e përshëndes është arsimtari Afrem Arifi, në shkollë fillore, edhe gjdo herë që e shoh e kam djenjen edhe përgjegjësinë edhe frikën, një parë frike prej përgjegjësisë që e kom pasë prej klasës parë, kur ma ka dhonë. Dhe më dhonë e kem trajtu dhe kem respektu si prindër, dhe aje ka pasë lejmë prej prindërve tonë për me na eduku, jo veç në mësim edhe arsimim, po edhe ka pjesa e edukative familjare. Dhe më dhonë është pjesa më e rëndësishme menoj e një formimit një fëmijët. Kështu që sot gjeneratat që janë edhe drejtat, cilat i kanë që unë i respektoj e zakonin shumë, po menoj që ka dalu pak ka pjesa edukative sa i përket kohës tema dhe tash. Okay. Një moment që ka qenë kthes njëtën tone, qëftë në aspektin profesional, qëftë atë personal, që veç të ka bo me mëndu ndryshe, qëftë i mirë, qëftë i kaqë. Se mdo këtë, se dipë se Ernesto në gjithë njës në amat mendimin që pa në ndodhë diçka një ngjarje, qoftë e rondës të qka do, vetë me përjetu, kur nuk mbushëm i menë ose nuk mësojmë. Ndryshë është me të folu në jo tjeve pro kështu, po pa e përjetu vetë, është vetë, vjen instiktivisht që du të me e provu ose diçka. Një moment këtejs. Po jo, une përdu me thonë ku, për mu ku ka ndryshu jeta jenë. Okay. Që e thëmë shumë konë interesante. Dhe më dojnë, jetë e më ka ndryshumë, na unë e këmë kërë shkollën fillore, e këmë një fëmiri shumë interesante, shumë të mirë, dhe më dojnë, po thuj se si shumica e fëmive në Kosovë, edhe e di që me shumë sakrificë ju më shkollu dhe ju më rritë, edhe nuk ju më koni një familjes të pasu na diqka, kështë që nështë që ajo pjesa e shkollimi temë dhe përgjëtësia ndaj familjes për këtë atë investim që e kam bu, më kam bu mu me nejtë me konë tokë edhe me insistu mu konë ma punëtore dhe me arritë pak ma shumë, dhe me thonë. Tash, kthesa ku ka ndodhë, na gjenerata tona dhe të aktrimit edhe të maherëshme kanë pas një jetë jo të letë edhe ku aktrimi u konë shumë luks. Edhe sot nështë ta mund mu konsideru, po prapë ku u përmirësu në krasë me vitet e kalume. Në une e di që jëmë rritë me një familje ku një periud gjatë teatri ka funksionu në shpetë e na, dhe me tonë. Edhe i kanë mbajt provat e sene ilegalisht për me realizu shfaqet e tyne, babi me aktorët e tjerë. Mandej e di që kanë sakrifiku. Kur ka ardhë koha, dhe me thonë, pas luftës e di se sa e madhë është me shkuti në shkollë pa frikë, me mësu, me shku në aktrim, me pas profesor njerë që ti i ke pa në televizor, edhe mi pa për sofërt edhe me marë shumë prej tyne. Pjesa, mas fakultetit është pjesa ma e fështirë. Kur ti ke kry shkollimin e familja dhe njerës të prezin, hajde të shka tash. Për fakultetit jo nuk është hajde të shkoj të punoj diçka, për më kuptën. As nuk është zanat që ndrej qkerë, ose që prejnë flok. Ose që kini të të orë është punë. Po që kini lokale e qela, për më kuptën. Nuk është profesioni jo në qajrë. Profesioni jo në teatr. Teatri nuk kish punëtor, nuk kish pagesa, nuk kish kur gjë. Tash fillon ti me himi një fazë kur ti dush me u punësu, me kriju familje, me menu për të ardhmen. A këni institucionet tona nuk punojshin, ishë shumë tralla rastët kërë angazhojshin aktorët.
Periuda e, mëni kam dy sene, dhe më thonë që lidhën me zveti. Është seriali Osamir, cilin në ne dhëtë pa tjetër me vlerësu si një pikthesave të mija një jetën tem, edhe takimi e me Lenën. Dhe më thonë, këto ka ndodhë nikosisht. E para Apo? Ka ndodhë, po, takimi me Lenën, njofja me ta, dhe gjithë shka prej ati momenti për mu u konë shumë me fatë. Une menoj që është një pej viteve ma të mira tjetës tem. Prej aty e tutje, seriali më ndej mori hodhë dhe personajë jem ke mirë, mu normalisht, paralelisht me jetën profesionale, më shkoj mirë dhe edhe jeta familjare jemja. Kështu që asniherë nuk e nalë, prej aty momenti, dhe më tonë, edhe besoj që është qaj, si këthes. Hajtë, një mësim që e ke marë prej profesionit, veç një, për nëj ka shumë e gjazë, po kur veç ke i fëqishëm në botën e aktrimit, atë ka ndryshu pak si njëri ajo, kështë? Po, unë jem tip shumë emocional, edhe i marë senet shumë tip rafër zemës. Në vërtet? Po, edhe kjo më ndikon edhe nështë i marë, më ndikon shumë pasoja edhe i reflektoj edhe në shpinë, në rrethën krejtë. Okay. E marë shumë me përgjithsi një punë edhe preokupon a e zakonisht shumë nëse dikush prej aty në më nga thonë i fjallë që nuk është ku me ditë sa e madhe, po kush do po vojnë, dhe më thonë e marë shumë afër zemrës. Edhe jem njeri që këqyri dhe menoj mos është problemi të onë, analizoj e tjeri edhe kom qef me të i kalu. Nëso problem e marë si diqka të mirë edhe me regullu unë të personaliteti jem, po për ndryshe kjo është nështë e mira ose e keqa, nuk përdi qa me thonë. Profesioni aktrimit dëbënë më konë emocional, sepse ti du është mi përjetu gjithë shka që bë realizën, edhe kjo ka dhe të mirën atë keqen e vetë. Me mujtë me ndo këto dyja, dhe me thonë, është puna ma e mirë, por nuk është edhe e letë. Atë ju apin përdigja aty në që janë shumë kurios garant me ditë një shqiptar mesator, apo bojnë një që pare këta aktort me aktrem, apo bojnë para, jo? Me aktrem o probleme bo pare. është shumë probleme bo pare. Apo? Po bo, okay. është probleme bo pare, se na... O shumë punë thjesht, një analizë të i për thjesht. Mund është me marë një statistikë sa është rroga në teatër, edhe mund është me marë një mesatare sa është rroga me një serial. Mi kombinu me shumë zu me muje se sa do që jenë të angazhume dhe eshe. Nuk ka shansë me mërishë shumë me saj përket aktrimit, financiarisht jo, edhe nështë është mirë që kushdo që i qasët aktrimit, mësë me menu synimin me pas të parët. Unë menej si gjitho pun tjetër nuk është mirë me pas synimin të parët, sepse pasuria mund me ardhe dhe rrugës të aktrimit nuk e din fati se ka cilë. Po menej që kjo pun bëhet me qef edhe kërkur, unë nuk e kom njësë për shkak të parës, po që ka dorë zoti edhe rruga jem, unë u dash me bëhet po thëmë prapë, për te aktrimit dhe ne bëjë edhe pun tjera, që nuk umë përkasin shkollës e nuk e kom su kërkonsë në shkollën temë, po që na si popull jena shumë të zotë dhe menej që di mi majtë për dhe që aktrimit mi majtë një 2-3 pun tjera që me në kohë jena, srina ratë, jo, srin, na jena të zotë, sincerisht po jena popull shumë i zotë dhe menej që kena me arritë shumë. E kemi progres të jashtë zakonë shumë, prej pas luftës dheri këtu. Unë jam të pozitive dhe nuk e shumë shumë. Dhe Kosovën se kësherion pras edhe një arshtu të vetëma? Asë njëherë njëtë, unë u thëj shumë shpesh. Në më dhonë, unë shkojnë vendë ndryshme, edhe me punë, me gjirime, edhe si turist. E kom qëtë dhe më dhonë me u të. Po që për asë një moment njëtë nuk isha dosht me lëshu Kosovën me jetu dikën tjetër. Nështë ata është dikush për i shikuzë e mund me thonë kërë ka shumë letë, se ka arde i të një bazë financiare, po du me javri kujtu që prapë se prapë unë e vi pini të kalumës jo të mirë financiare dhe kërkush mu nuk një kalumë të gatshme kur gjë. Shteti jem ma ka mundësu mu me arritë ku dhe që jem, edhe si profesion, edhe qoftë ka ona financiare, edukative, sociale, qka da. Na dhëtë me kontribun këtë vend, edhe me ne që pasunin matë madhët të vendit dhe me thonë, na e kemë rinin tonë, edhe mundësin për me bo kreacione, kreativitetet ndryshme. Edhe saj përket artit, edhe biznesit, edhe punve ndryshme. Na i shumë që shumica e trivet që i takojmë gjithë dhe ditë punojnë prej shpis për kompanit ndryshme botërore. Po, pa tjetër. Edhe kjo kalëzën që jem treg i mirë, edhe punojnë lirë dorën zemër. Ta është na krej që ka du të me bosh me investu shkollimi, është baza e një popullit, edhe mandej kanarë dhe tjerat, të mirat. Ok, Ernest, mi ke një pytje, për të thomë tash për fond, para se me kalu të rubrika në tinguj. A është e njësi me ndje madha jo?
O jo, nuk jam... A doke tek njerëzit po, jo, ata që s'njuhin. Jo, nuk e di që shdoke natë njerëz, po menoj që ata që une kam në përdiqëmërin tem, që kam pun, menojnë edhe din që njëm njerë shumë i thjesht dhe shumë... Ma shumë bile e kam problem, e kum thonë edhe dikon, ma problem e kam prej momenti që mu më ka njohë prej televizionit dhe serialit, se sa që e kum pas ma herët. Ma herët ku mujtë më kun pak ma mendje ma, se sa mas famës që ku me marrë, te e përmirë. A di që është ideja? Është ideja se nëse deri djenë a e më kun kem banu me një logje. Edhe na herë kem folër, s'kem folë varë që që kun a e ke pas, e ke pas, di qka kërkush nuk a thonë që nuk po më folër nesi se ta që ka rritë me nga prej televizionit. E tash e kanë një fat dhe beton për me më thonë. Edhe unë jëmë shumë herë ma i kujdeshëm tash se sa që kom qenë para serialit. Okay. Që tentojnë mësë më konë shumë me ndje madhe dhe me kontrolu vetër më konë shumë për tuke. Nuk e konsideroj vetën bile për kundë razim shumë i thjeshtë. Okej, okay, super. Hajt, tash veç të një pytje fundet. Nëse kështë një fletë me ngjyra, me këtë vojtë ngjyrave, që të përbalë të e, së kom printusat. Okay. Përshkru vetën, gjendën tonë emocionale, ndoshta përmes ngjyrave që shjeti përmbrenda, që është tërnesti përmbrenda, se i përmbushur ose diçka të ngjajshme, që është kishë mujtë? Nuk e di, nështa një e portokalt e letë, dhe më thonë, përshkak të asaj që jam me një falsë, ku që aja portokalt ta ka mujtë më kunë, nështa shumë edhe ma e mbëllë, okay. Edhe ka e kuqja, për shkak të angazhimit që e kum pas të jashtë zakonshëm deri tash okay. Para dëbëdve, edhe di që ka fillu mu zbe dhe nuk e di jashtë ndrodhë në dëverdha, a merë në gjyra, po të kaltera, di qka tjetër që jam pozitive edhe ma të mira. Po me gjitha të me nej që e kum pas të një angazhim të madhë, edhe okay. Presion saj përket punve, tash vera, unë e shia i vera një jashtë zakonshëm, edhe me zi po presa dhe mu regullu koha. Po më duke që verë s'kena me pasër në syrja. Mu po më pëlqen, dorën zemër po më pëlqen kjo ideja e qershorit se kena me pasë shumë zetë. Unë jam shumë i sigur që 99% njerëzë, kur fillon më bo shumë zetë, po, kanë me thonë shumë dhe zhegje, i qamë... Në ankojme, edhe kur oftot, edhe kur oftot. Në është në mirë, ajtë, s'ka lidhje, shkoj këm ujtë që shkoj, kem pasë treshura, nuk kena me pasë problem me ujtë, me marë pak ma mirë, a bëndë. Pash, fjallë buka këtu, hajtë shkojna me rubriken tinguj. Hajtë. Dhoma flot me fjallës yse Tje ishim të dashur E sot të urryer Shkoj më tutje Pa biletat këthyse Me trenin ton që ec Bibinar të thyer Këthima nuk ka U than fjallët që vran Këthima nuk ka U pam në sy kur qan Flutur o pëllumbi par Dhe një shtektare Në rrukur e takon Edhe pse mua m'kallon Ti mos e malko Vesh boni të falja nga un Krejt gabimet un prap do t'ja falja se dua shumë Yeah, hajtë edhe njerë, please! Shumë e mirë! Ernest, jeti që e shion muzike, më pa marrë parasysh qëfar zhëndri, apo? Po. A di që është jo, pa bashkë qëfar zhëndri, po, okay. Po mene e shion muzikën shumë, dhe mene që nuk di që është kishë më kun jeta pa muzikë. Nuk di që është më uthu dikush me kera dhe nuk ngonë muzikë. Është diçka që është baza jetës tonë. Muzika është fantastika, është qërë që eksistan. Qka ngonë mas shumë të rënejste, ose qa ke ngu ma hirët në dështë ta, ke po që ke ndryshu me zhëndre, në qka je pak ma shumë po, ediktit kështu? Po, koalë muzika normal që e ndryshujmë, po jo dhe shia, bëdin e muzikës edhe ajo qka ty të bënë më një mirë, qka une këmë të gju ma herët, është zhëndre të ndryshme, dhe me thonë,
rock, alternativ, jazz, pse jo, e di që në shpet ashtë e prente e kem një pjesë shumë të madhe, një hormon të mushën me CD-ja që i kem blenë kone, po ekzistojnë, edhe kanë shumë vlerën të na. I kem rrujt me gjeliozi, bashkë me vlonë të Emersonin, dhe më tonë kem ngu muzike dhe i mbljatë shumë partë për me blinë. Nështë ta shumë shpesh ajma shumë sa e ka doshtë edhe ma shumë muziken, po e di që jem rrit me muzikë. Kështu që e vlerësaj jashtë akunin shumë, më mënoj që pjesë shumë e rëndësishme. Hajtë në i punë, ose qëka të ka fiksu mas shumë ti? Kube, hajtë që nuk e ndërraj, që nuk e ndërraj, si konga që kom qef në shta që sarë që ngoj, është diqka jashtëzakonshme, është Stingu, Shape of My Heart. Okay, dhe me thonë është interesante, po ka dhe shumë tila dhe me thonë, të kohës tina edhe me vlera shumë muaja, që ka shumë kongë cilat kisha mujtë mi përmenë, Frank Sinatra's ose të Deep Purple, Guns N' Roses, Queen, Shqip Angon? Oda. Unë jem rritë dhe me thonë me Oda, 403-shin, u koni grupë interesant, nëndë i kohës temi, në kondë dhjem të Ferizajt 7 me 7. Ja, fajnë, na, na, na. Po ti e gjenërata e rapi, e ma ka rapi. Po dhe rap kungu, po bëja e gare, po kësë kungu a ma e mire rapit kërru kohës temi. Po që ka pas grupe shumë mira, që si kur djeli, e shumë tjera që nuk përdi nuk pëmbin tash sakt men, po ka shumë kongë të mira, edhe Shqip. Ok, hajt tre artista që i vlerësojnë mas shumë të Shqip, Shqiptarët. Këngëtarët me nëna? Po, këngëtarët. Unë e veç një apet thame dhe nuk kam nevoj, një është në Gjmi Pagarusha dhe... Ok, po. Po mëne i s'ka diskutim edhe nuk kem qka zhjasëm. Ka pëllot, ka e zakone shumë dhe me thonë, këngëtarë me vlera shumë maja, po që besej që ma mirë është mi vlerësu në pas vdekje se sa tash, abedin. Menej që muzika e tyne dhëtë me jetu pak ma gjatë se sa tash mi lavdru, pa tjetër që ka shumë. Je tip i notës kështu osa, ke marrë pjesëshën e për koncerte, edhe ma i ri kur ke qenë? Jëm konë. Koncerte rock ose... Po, jëm konë edhe ku marrë pjesë, po tash dhe me thonë është shumë ma problema. Jo punë se dhëtë marrë drejte, nuk e dina i të i veshteshat dhe me thonë për medalë më punë, atë të i ikë me ra me fjetë. Êshtë qaj periudë kur do të mu zgjuhën me gjeza, mu bogati për një ditëre. Ta është e këmë shumë problem, po menojmë që me një ko shumë të ofort, mi uri këthuj prape dhe nejave, pse jo jetës mëramjës. O shumë problem, ta është që kjo ko është pak më problematike. Me nëjë festival kështu, nëjë koncert, a mon me në diqka edhe jashkur ke qena ju? Kove të fundit, me thonë drejten, nuk e di, nuk është të mëran men, ku jëmë konë sakt. Po i ki pas me atë vetë serial, jo, pa tjetër që po, jo, shumë problem, po thëmë, pra, po shumë problem me fmi, me logarit, se në ura 5 mëngjes të dëshmë këthu në shpe, në gjashë shumë fmi, ja, bëdë në është tasht, po foli për një 3 vjetë, para 3 vjetë, po, pa tjetër që po, 4. Një këngë që sa kujton një periud tjetës, a ka? Po që kjo është Shape of My Heart më ka përcjellë të në jetën, po që ka shumë kongë, për shambull është, për shambull di, më varët pi disponimit mudit, është Lemon Tree, ose Spodita, shabden, ose Soldier of Fortune, e Deep Purple, ose Pljot ka, jashtë zakone shumë, ose Frank Sinatra, My Way, po, Bon Jovi, ku një qase i perigullë, Bon Jovi. Kongë të ti janë shumë. It's My Life. Po, Story of My Life. Ka, Pljot, po, Story of My Life, po, ka. Hajde, Vullnet, ju, a ndikon e që motje? Në, disponim? Shi djelë kur është kështu a ju? Ndikon, ja, po, ndikon, pa tjetër që po. Ndikon, po, jo, jo me mund me ndiku mu kom pak ma i qitë, po jo ma keqë. Okej, se përshamu tone, po, te për zëmë, nësë është motë zëmë, të dhënë këmë kome pa tjetër të ndite në zëmë. Ndikon, po dhe, ndikon. Ndikon, wow, hajde, Vullnet. Nuk i meritoj, lotë tu, nuk i meritoj, me të mungu, sa shumë të kom lëndu, sa shumë të kom lëndu. Nuk e meritoj, me ma falë, nuk e meritoj, gjithë me ma falë, sa shumë të kom lëndu. Sun pe thëm unë lam të miren, sun pe thëm se kom pëm dridhen,
Para teje unë gjithmonë jëm kom një tapt. E sëmë pe thëmë unë lam të miran, vish muj me ta uru mat miran. E poj lut në zotit i ka numru lat. Po të lut në ma mirë pjen me shku sa nuk o vonë. Ma mirë një kjondra cu alej, kujtimet mu haram. Haroje krej dashnin që ti kur unë të dhash. Nështë amena i tjetër mujna natë me kom bashk. Ti meritën lule qdo më nxes, me të puth kur nuk e pret, me të ngu kur flet. E vesh tash një me tjep, një milion arsye ti ku më dhon, një milion arsye për me mlon. E ti prap ke nejt, ti ke nejt se um ke dash, ti e këthy se ke besu, që unë zemër muj me të pas, e muj me të dash njejt si ti mu. E unë kur s'kom me ndryshu, koha nuk kom me mshëru. Ma mirë pjen me shku, ma mirë jetë pa mu. Ky emision Data PPC Sporting Kosova Arsi Kola dhe Red Rain American Grills and Outdoor The Sarajevo Steakhouse